حبيبي أنت رحماني، أنا إن تبت مناني وإن أذنب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. وبعده، فلم دريمي تقن غتم الله تم ذروم باتش هذا مشيراتي بمحمد صلى الله عليه وسلم بشوكتتي إذا تجد أدات سلت أباسن متمير ديري نديتا أجوكيمت أذن يهرد التقوم ما فيالت الله سبحانه وتعالى تتشوفهم prej porosive të cilat në i dha Allahu i madhërishëm, se si ta jetojmë këtë botë dhe qëfar në premtoj nëse mbesim besimtar për në botën tjetër. Përmendëm në dersin e javës e kalume fjalët e Allahu subhanahu wa taala, ku Allahu jalla wa ala i sfidon kërkon prej gjithë njerëzis kërkon cilin njerëzit një sure të Kuranit. Nëse mendojnë se kanë mundësi me cil, nëse mendojnë se këtë Kuran të madhërishëm, këta fjalë të Allahut subhanahu wa taala kanë mundësi të shpiki njerëzit prej mendjes. Nga se kjo është edhe dyshimi më i madh i mosbesimtarve, dyshimi më i madh i njerëzve të cilët nuk i besuan Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, ishte ajo se ata mendojnë se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam i ka trillu prej vetës. Prandaj Allahu xhallahu ala tha: "Fa in lam taf'alu wa lan taf'alu." Nëse ju nuk mundi mi sjell këto ajete, këtë sure, qoftë edhe ajo sure sa surat ul asr, "Wa lan taf'alu." Nëse keni mundsi asasi me sjell në fjalë, në tinguj, asë në kuptime. Së keni mundësi me sjell fjalë të cilat të do të ndikojnë dhe veni re. Në atë kohë, në kohën kur zbriti shpallja tek Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, kish orvatje u mundun disa njerëzi me bë këtë punë, sa që njëni prej tyre i cili pretendoj pejgamberi si kur që ishte Musejlemetu al-Kadhab, ka thonë, lekad unzila alejje mithleha, edhe mund ka zbrit sura si kur kjo. Dhe i thonë, fa ma hua, cina është kjo sura? Kale, ja wabru, innama ente udhunani wa sadrun, wasa iruke hakrun wa fakru. Qështë të ishin fjallë? Au të inglën ju e si fjallë të Allahot? Ja wabru, innama ente udhunan. Këto ishin orvatjet e disa prej njerëzve u mundun me thonë fjalë të njëjta sikur fjalë të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, duke përmend leporin. O lepur, ti dallosh me dy vesh dhe me gjoks. Dhe s'ka kur gjo prej tyje, vetë se fukarallëk. A këto janë fjalët e Allahut subhanahu wa taala në atë kohë që u mundun, dhe pas asaj edhe në këtë kohë të teknologjisë dhe përparimit, shumë prej njerëzve mendojnë sikur që janë sekularistat, ata të cilët besojnë se nuk ka nevojë për fe, ata të cilët besojnë se feja do të jetë vetëm në xhami, vetëm ku të falesh dhe të agjërosh dhe më shumë jo. U mundun me sjell fjalë të ngjashme që të ndikojnë tek njerëzit, mirë po nuk sjellën tek njerëzit vetëm se fjalë, vetëm se mendime, të cilat mendime pas një shekulli cilësohen prej njerëzve të cilët marrin çmime bestseller romane, libra që më të shitura në botë, se ata janë kriminalët më të mëdhej në sipërfaqen e tokës. Sikur që ishte Marksi, Engelsi edhe të tjerë, Jacques Rousseau edhe të tjerë prej filozofëve, të cilët kanë bërë zhullum dhe krime më të mëdhej dhe mendimet
më kriminele në sipërfaqen e tokës kanë qenë ato mendime që i kanë dhënë, të cilat mendime vëllazër kanë qenë vetëm e vetëm që më ardhën në kundërshtim me fejt. Prandaj e ndanë botën ditabore, lindje dhe përëndim, dhe akoma sot na i shijojmë disa prej sendeve të asoj lufte mendore që i është bë njerëzis në përgjithësi e islamit në veçanti. Njerëzi kriminal, të cilët u mundun me sjell fjalë, të cilët do të ndikojnë ndoshta tek njerëzia dhe ndikojnë deri dikun, mirëpo s'kan mundësi me ndikue deri në ditën e gjykimit. Sikur fjalët e Allahut subhanahu wa taala. Prandaj Allahu xhalla ra tha: "Fe lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar." Ata keni frikë zjarr me xhehenemit. Keni frikë zjarr me xhehenemit, që normal, jo besimtarët nuk i besojnë ta. Mirëpo jo vret mendjen pak. Ato nuk e besojnë. Nëse i pyetën në një ateist, apo thënë sekularizmi s'ka të bëjë as pak me fen, apo thënë shkenca nuk guxon çat dit, nuk guxon me besu as pak në sende që nuk i percepton syni apo veshja apo shisat që janë krijuar. Ato thënë çështo. Mirë po, ja u vrat mendjen pak. Prandaj pasi që u vrat mendjen pak, Allahu subhanahu wa taala i paska thonë: فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار كني فريق nga zjarmi كني فريق nga përfundimi i keq كني فريق nga mos nga jeta pas vdekjes që e besoni se do të vdesni كني فريق فاتقوا النار كني فريق nga zjarmi a vëllazër do ta dinë çdo njëri prej neve se kjo është e regjistruar me nxjenet tona nxjenet tona kjo frik ekziston na si krijesa ekzistojmë së bashku me frikën, sikur që është na saktuar ngjyra, rëshqisat, edhe largësia e të pamurit, largësia e dëgjuarit, e kështu me radhë, njështu, në këto gjenet tona është e regjistruar edhe frika, nga se për të mbijetu, du më pas frikë, për të mbijetu, nësi përfaqen e tokës, du më pas frikë, ekziston frika, ato frikëson, prandaj Allahu subhanahu wa taala, ai i cili ka kriju adënën njerëzve dhe gjenet, a e din shumë mirë se ata frigohen. A e din shumë mirë se ata kur flenë në shtëpinë e vetë gjatë natës dhe kur bëhet terrë, friksohen. Kur mbesin vetë në mal, friksohen. Kur hecin rrugës vetë, friksohen. Kur ka lutë, frigohen. Dhe kur ju përmenet vdekja, friksohen shumë. Shumë tutën. Sa që prej frigës e madhe, prej frigës e madhe, nuk kanë marak, nuk kanë dëshirë me ndëgju dhe largohen prej ati njërë dhe e konsiderojnë atë person se është i keq, apo nuk ju sjell fat, e kështu me radhë. Prandaj Allahu subhanahu wa taala ju kërcënohet dhe i bën që të mendojnë pak këto njerëzi rreth ardhmës. Nga se mos besimin që e kanë njerëzit në fjalët e Allahut dhe Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe në fe, e kanë si rezultat i tashmës. E kanë si rezultat i jetës e tashme, bolloku që e kanë, pasuris dhe shëndetit që i gëzojnë, ata janë të rahatshëm. Prandaj edhe nuk besojnë. Dhe nëse ju turbulohet pak kjo, nëse ju turbulohet pak kjo, atëherë ndryshon gjendja dhe fillojnë me mendue. Ju betonohet, prej anës së shejtanit ju betonohet besimi. Thonë na çka që besojnë edhe tamam, nuk besojnë ana. Dhe si rezultat i mosbesimit ata as nuk e vrojnë mendjen e vet pak në fjalë që ja u thot Allahu subhanahu wa taala, as në ajetet më herët që i kena përmend rreth cilësive të muslimanëve, cilësive të jo besimtarëve, kafirëve dhe cilësive të munafikëve. E këtu Allahu subhanahu wa taala ja vret mendje pak. Kujdes. Fattaku nar. Wa quduha an-nasu wal hijara. Ne cilin zjarr në njerëzit, Allahu na ruajt, do të jemi ata që do të digjen. Lëndë djekse, njerëzit zbashku me gurëzit, që kanë thonë disa prej komentatorve, këto gurë janë gurë të sulfurit. Gurë që vjen era voje që vjen, që si guri. Nëse këto gurëzit kanë fuqi shumë, edhe gurëzit që i shofim na tash, kanë fuqi dhe energji shumë. E në zjarëm të gjehenimit, ati do digjet njëri ju zbashku, dhe nërma ki njëri, si kur si ka orë në hadithin nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe mballin këtë do ta ketë sa kur kodra e Uhudit. Sa vodno, po me thonë sa dy vodno gjatësi. Ose vodno është e gjanë, po Uhudi edhe më i gjanë është. Dhe mballin,
njeriu në xhehenem ka me pas sa kodra Uhudit. Trasia e lëkurës, e cila lëkur e shijon dhimbjen, do të jetë sa 3 ditë me hec. Në kilometra. Kjo tash mundesh me krahasu sa e kena trasin e lëkurës. Trasia e lëkurës e njerëzve në xhehenem ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam se do të jetë sa 3 ditë me ec njeriu. Pra mendo. Allahu i kërcënohet njerëzve me këtë xhehenem. Ju kërcënohet me dënimin e vet. Të cilin e ka kriju Allahu xhellahu ala. Dhe atë që ka kriju e ka dërguar Xhibrilin alayhi salatu wassalam për ta pa. Dhe e ka pa. Dhe kur është shkritë Allahu subhanahu teala i ka thënë Allahu xhellahu ala nuk ndaxhon dikush prej njerëzve për xhehenemin vetëm se do të ikë. Për zdyti kur e dërgon Allahu subhanahu teala me pa dhe e rrethon xhehenemin me epshe. Allahu na ruaj nga këto epshe. E rrethon xhehenemin me epshe. Me sende të këndshme, me bollok, me rahati, komoditet, me gjumë, me gaflet, me epsh, me të kanëme. Kur rrethot me këto sende, ata kur thejet Gjibrili, alehi sato sanë, të thohë, zëtë kam frikse shumica, apo në tërsi njerëzve dhe të bina qenë. Allahu ju kërcinohet njerëzve, nga se na njetë kështu du të metu mes gjehenemit dhe gjenetit, mes frikes prej gjehenemit dhe shprejses për gjenet, dhe me shikun ftyrën e Allahut dhe me pi ujë prej dorës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Këto në këto ajete Allahu xhallahu ala i flet jo besimtarëve, mirë po ka mësime edhe për besimtarët. Ka mësime edhe për njerëzit që i besojnë Allahut. E çka është ajo? Vëllazër, na dallomi të gjithë në fjalët dhe premtimet që ne ka dhënë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Dhe fjalët e Allahu xhallahu ala që janë thënë. Që Allahu xhallahu ka thënë fjalë, ka dhënë premtime. Janë dhënë ato sende. E në varët nësa jemi të bindur, nga se kjo bindje e cila ekziston në zemër të njerëzit, dhe njerëzit si rezultat kësaj bindje veprojnë në jetë, ndryshon nuk është e njëjtë. Kjo bindje nuk është e njëjtë të njerëzit. Dallojnë njerëzit në bindje. Prandaj jo të gjithë njerëzit janë si Abu Bekri, jo të gjithë njerëzit janë si Omeri, jo të gjithë njerëzit janë si Osmani dhe Aliu dhe kështu me radhë. Nga se bindja dallon. Dhe nuk kanë mundësi njerëz me sjellta. Dhe ato të cilat kanë dyshime, apo ju afrohen dyshimeve. Ju afrohen dyshimeve. Ata normal se edhe ngecin, mbesin mbrapa, nuk i zbatojnë urdhat më njëherë. Nuk e kuptojnë si kushtetut Kur'anin. Nuk e kuptojnë si jetë. Nuk e kuptojnë se është vendimtar Kur'ani dhe besimin në Kur'an. Besimin në fjalët e Allahut është vendimtar se ti ku ke më shkuar, ke më shkuar në xhenem apo në xhenet. Ku e ke përfundimin tan? Është vendimtar se Allahu a ka më kënaqur me neve apo jo. Prandaj vazhdimi i ajeteve është lezër. Vazhdimi i ajeteve është për ata njerëzit të cilët përgazohen me xhenet ata janë besimtarët. Fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattakun nar allati waquduha an-nas wal hijara u'iddat lil kafirin. Keni frikë nga zjarmi i xhenemit që në të cilën do të digjen njerëzit së bashku me gurzit. U'iddat lil kafirin. I cili xhehenem, dënimi i Allahut që nga përgatit për jo besimtarët. Kanë përgatit për kufart. Për njerëzit që nuk besojnë në Allah, nuk besojnë në xhenet, nuk besojnë në xhehenem, nuk besojnë në kader. Për njerëzit të cilët nuk falen kurr. Për njerëzit të cilët nuk e vrojnë mendin e vet as pak për të nesërmen. Për njerëzit të cilët mendojnë se janë kriju për Mejmunit. Për njerëzit të cilët mendojnë se me përfundimin e jetës në këtë botë nuk ka jetë tjetër. Asi ka ursirati, asi ka logari, asi ka nadvori. Ato janë ju besimtarë, nuk besojnë Allah. Për të njerëzi këna përgadit, kërcenimi me i madhë këna për të njerëzi. Ata njerëzi nuk e mledin me ndjene vetë, që para se me vdek, me besu Allahut, 100% e kanë këtë dënim. Dhe kjo është në fjalë të Allahut. Na jemi duke u mundu me shpjegu diçka për fjalëve të Allahut subhanahu wa ta'ala. Fjalët që i themi janë të bazuar si konkluza përfundime të nxjerrta prej librit të Allahut. Prej librit të Allahut, i cili nuk është i falsifikuar asnjë pikë, asnjë shkronjë. Ku Allahu xhallala i sfidoi njerëzit, nga se njerëzit dyshoi kanë. Njerëzit dyshoi kanë. Prandaj ndoshta keni has dhe çdo djalë i ri i cili udhëzohet dhe merr Kur'anin me lexue, do të kalon në të faza ku shejtani thotë
a thu fjalë, kjo është fjala e Allahut. E ndin veti këta. O kjo nuk është mendimi vet. Nuk është mendimi vet. Kjo është prej shejtanit. Kjo është prej të mallkumit që ta ndal hovin e besimit njeriut. Po kjo është ajo luftë që ndodh në trunin ton, në zemrën ton. Andaj Allahu xhallahu pastaj vazhdon dhe ju premton besimtarëve xhenet. Thot Allahu xhallahu. وَبَشِّرِ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارِ Dhe përgozoj, jep ju mishde njerëzve të cilët besun dhe veprun, dhe pra të mira, أَنَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارِ Sa atyre ju takon gjennete, ju një gjennet, gjennete, تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارِ ndër të cilët gjennete, rrjedhin lumej. Allahu subhanahu wa taala i përgazon. O bashir. Fjala bashir në gjuhën arabe do thot me përgazu. Folje urdhërore. Bashir me tashdid. Dhe te Muhammed sallallahu alaihi wasallam përgazoj njerëzit të cilët besojnë. Këtu nuk e caktoj nuk i caktoj me racë të njerëzit. Të bardh, të zi, Arab, ju Arab, gjithë njënë i cili beson, nëse këtu është pojenta, besimi, dhe vepron vepra të mira, i takon për gazimi. Beshara, beshar në gjuhën Arabe i thënë lëkurës. Beshar, i thënë lëkurës. Në gjuhën Arabe, të bëshir, apo bëshir, është përdor kja fjallë për gazim, nga se, ka të bëje me ndryshimin e lëkurës, ku përgëzohet dikush për njerëzve se do të ketë fëmije, do të ketë këta, do të ketë këta, gëzohet. Gëzimi është i madh dhe i ndron lëkura, i ndron pamja. Nuk është e njëjtë ajo pamje. Dhe pamjet aludojnë për atë që është brenda. E Allahu i jep si harriç për gëzim njerëzve të cilët besojnë. Pra në fenë islame, patjetër duhet me besuna në kauzën islame, patjetër duhet me besuar në çështjet islame, në tërsi, jo mi pjesëzu ato, si kur munafika që i pjesëzuj. Por në tërsi mi besuë, ashtu si kur që i kënë arë prej anës Allahu subhanahu wa taala, për qenë në prej njerëzve që Allahu në përgëzoj ka. Ska se në më të mirë se me të përgëzu Allahu. Nëse do me ditë se a në përgëzoj neve Allahu, banë punë të mira dhe beso. Banë punë të mira dhe beso. Allahu të përgëzon, jo njerëzit. Allahu është ai cili të përgëzon, dhe Allahu është ai cili pagon të lëzër. Por kujdes, kujdes nga kjo bot e cili është materialiste sot. Dhe nuk ka ekzistun si përfaqen e tokës vlezër, nuk ka ekzistun si përfaqen e tokës, idhull më të madh se materializmi i cili është në kohën e sotit. Idhull më të madh, idhull që të mdoj shumë, ai që u shkatru nga Buda, nga Talibant, Buda, e tjertë, ka të mdoj shumë bot, e tjertë. Por idhull më të madh se materializmi, se intereset e kësaj bote, se adhurimi i të hollave, nuk ka. Prandaj, Allahu subhanahu wa taala i përgazon besimtar të cilët kanë besuar në mënyrë sinqert, prej zemrës, me shpirt, me gjuhë, me vesh, me tru, me zemër, me gjithë likur, dhe me çdo gjë që posedon, mundohet besimtari të drejton këtë këtë besim. Prandaj besimi kanë i pari. Amenu. Ata të cilët besun. E qëka është ki iman vëllëzër? Iman është që e cëci që e ndin besimtari kur i ka besu Allahot. Kur i besun gjennetit. Kur i besun botës tjetër. Kur a i vepron veprat mira dhe e ndin vetën se ka kry një obligim, një borç. Unë është me thonë sa të ka. Apo? Po qëfar është ndjenja e njëru që e pësa të ka? Lirot, apo? Ka njerëz të tjerë ku të japin sadaka, apo ku të nxjerrët prej xhepit diçka të smuan. Ato smuan. Me po besimtari nuk smuat. Po e kundërta ai lirohet. Kur të bën punë të mira, kur bën punë të mira, kur ti bashkohet ndjenjës së keqe dikujt na prej njerëzve, ndihet keq dikush, ai e përçafon, ai e ndihmon, ai e përkra, u çkelet dikush, kjo do të thonë. Amenu, ato i kanë besu kësaj, e shqetësu zemra, dhe kanë vepruë. As-salihat, dhe pra të mira vëllëzër. Kështu përkthehet në Kur'an, më përkthim gjuhë shqipe. Një po ta dim, këna përmend në hyrje të komentimit të Kur'anit, këna përmend se
përkthimet që janë bë, janë sa për t'i afruar mendjet njerëzve. Janë përkthime të komentimeve, nuk janë përkthime bukfale. O beshiri lëdhina amanu, e lëdhina është lidhse. Ata të cilët, amanu, kanë besu. Pra këtu vëllezër këtu tregon folje. Ata të cilët, në vazhdimësi besojnë. Kjo amanu, do thotë në vazhdimësi besojnë, nuk e ndalin besimin dikun. Në vazhdimësi besojnë. Wa amilu salihat, edhe veprin veprat mira, e kjo salihat, do thotë veprat të cilët janë kabul të Allahut bëhen. Vepra, pun, të cilët janë kabul të bëme. Pse, pas ka vepra tjera që nuk janë salihat, ka. Nëse e bën një vepër, e cila vepër prej në sytë njerëzve është e mirë, jo. Në sytë njerëzve është e mirë. Por ti e bën për sy e faqe. Për me të pa njerëzit, për mi fitu votat e njerëzve, u andreq asfalt e njerëzve, u andreq një shtëpi e njerëzve, edhe kështë më radhë, për të përmend tyje. Kjo vepër nuk ka e mirë. Vepër prej jashtë e cila duket se është e mirë, por realitet nuk është e mirë. Allahu na ndërton neve në këtë mënyrë, na porosit neve në Kur'an në këtë mënyrë. Amanu wa amilu salihat, edhe veprun veprat mira. Vepra valide, salihat do me thonë vepra valide. Salih i thë njërit mirë, në gjuhën arabe. Për këtu e ka qëllimin, vepër e cila është kabul, dhe vepër e cila bëhet sipas sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po, një jetë të më konë tamam, po një ashtu, edhe puna të më konë sikur që i ka bo Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam. Atër bëhet një vepër salihat, po nuk i pat të dy kushte, nuk ka salihat. Ajo vepër është e keqe. Ajo vepër është e keqe. Nëse nuk bëhet me një jetë të pastërt, nëse nuk bëhet si pas sunetit pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Enne lehum gjennat, atyre ju takon gjenneti, apo gjennete. أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار تسيرة جنات ريذن لومي بركت ريذن لومي قد يسا من ديمة فمن ديمة ما يفرتيت أشتايات شيش برمين ابن كثير رحمه الله س نجنة قا كودرة ذات فوقلا ندرعة كودرة ريذن لومي ندرعة كودرة ريذن لومي نرمال نجنة نجنة Nuk janë të lumej si kur lumej të dunjas, edhe pse janë të mira dhe dunjas. Janë shumë atë mira. Janë lumej me karakteristika tjera. Ati nuk rrëdhë uj, edhe pse ka edhe uj. Por rrëdhin lumej prej qumshti. Rrëdhin lumej prej mjalte. Rrëdhin lumej vëzër prej rakis, jo rakij e dunjas. Jo alkohol i dunjas. Jo alkohol që de. Aja është alkohol i cili nuk de as pak. Këtë janë lumejt e gjennetit. Lumejt të gjennetit të cilët janë të përgatita për njerëzit të cilët, për njerëzit të cilët pas kanë vepru veprat mira, po para se gjithash pas kanë besu. Pra jetit në dzirim ata se. Nuk mjafton vetëm besimi. Nuk mjafton ka vetëm besimi. Shumë prej njerëzve i ndëgjojmë dhe thojnë, unë e kam zemrën e mirë dhe besoj. Apo nëse nuk e thot këtë fjalë, me ndonë që shu, dhe më keqë. Mendon çashtu. Unë besoj se jam musliman. Unë besoj se jam i mirë. Unë besoj se Allahu është një. Beson. Por vepra i mungon. Nuk mjafton. Prandaj Allahu subhanahu wa taala për këtë xhenet i paska bë para kusht. Për para i paska përmend anë ata besoj kanë edhe veproj kanë. Prandaj si rezultat i kësaj kjo anë tregon se ju takon xheneti. Pra jeti kuptohet kështu. E ata të cilët nuk besoj kanë, edhe nuk veproj kanë veprat mira, që janë kabul të Allahu, ata nuk kanë gjenet. Atyre nuk ju takon gjeneti. Ashtë që kanë lumej që rjedhin, ashtë që kanë jetë të këndshme. Kullema ruziku minha min themaratin, rizka, kalu hadhe ledhi rizikëna min kabil. Tashë Allahu Gjellala, vazhdojmë diçka tjetër, e cila është ma detale. Kjo është në përgjësi, për zdo njënin që besoj ka edhe veproj ka. Kana gjennetin të cilin rridhin lumej. Pas taj Allahu Gjellewala nuk lend dyshim, vend për dyshim, që njëri dyshon se në këtë gjennet, pas ka vetëm uj dhe lumej dhe diska tjetër. Po në gjennet ka gjdo gjavë, dhe zërë. Në gjennet ka gjdo gjavë që ka mundësi me fantazu njëriu, pas ka mundësi me fantazu atë në dunja. Nuk ka mundësi me arritë
Fantazia e njërit në dunja, para mendimi e njërit në dunja, para qëfar ka përgatit Allahu subhanahu në gjennet. Pra dhe i thot, kullama ruziku minha min thamara, gjdo her që ata furnizohen në gjennet me një fryt. Atëher, dhe thë njërzit, kjo ishte ajo që u furnizum në maherët. Kjo ishte që u naudha neve maherët, min kabël. Wa utu bihi mutashabiha, e Allahu Gjellala tha, në gjennet, Allahu u jep sendet të njajshme njërzve. Sendet të njajshme. Me atë që kanë provun këtë dunjo, dhe me atë që e provun atje. Ibn Abasi, radiallahu anë, ka thonë, gjdo gjatë që është përmendë, në gjennet prej fryteve dhe sendeve që i për njerëzve, ato janë vetëm emra. Realiteti është diçka tjetër. Sepse, edhe në këtë botë na shofim se ka emra. Ka emra të sendeve dhe ka çmim dhe ka vlerë një send. Nëse na diçka prej kësaj dunjaje s'kemi shiju, na nuk e dim vlerën e asaj. Na nuk e dim vlerën e asaj. Në diamant, nëse jep një fëmijës, ai nuk e dim vlerën e asaj. Kështu janë edhe njerëzit. Nuk e din vlerën e xhenetit. Prandaj vlera e xhenetit vëllezër tek Allahu xhallahu është shtrenjtë shumë. Ela inna sil'at Allahi ghaliya. Me të vërtet artikulli që Allahu u apagon veprën njerëzve është i shtrenjtë, ka thënë sallallahu alaihi wasallam. Ela sil'at Allahi al-janna. Me të vërtet artikulli që Allahu pagon është xheneti, është i shtrenjtë. Çdo herë që furnizohen njerëzit, hajnë ta. I gëzohen në sendit. E mbushin barkun e vetë. Zdoherë që takohen me tjerë, zdoherë që i marrin frite, a njëri është i tilë, ka më rak me pas, ka më rak me shiu. Edhe kështu më radhë, do të thotë njëri ju, kjo është në gjashme ma tjetër, mirë po në mbërëndi është diska tjetër, në shia është diska tjetër. Sa që edhe këto shie që i kemi vëllezër në dunja, nuk janë më ato shie. Këto shisa që i kemi në dunja, nuk janë ato ndjenja, ato perceptime që i bëjnë në dunja, nuk janë të njëta. Wa utu bihi mutashabiha. Prandaj tha Ibn Abbasi, çdo gjë që merr kanë njerëzit në xhennet, do kanë vetëm emra. Portokalli është portokall, limoni është limon, banani është banan, por nuk është në shije e njëjtë, është diçka tjetër. Edhe në krahasim që e njeh njeriu në dunjë që ka pas, po edhe në xhennet prej sendeve që i shijon, nuk është e njëjtë. As nuk ka mundësi me kanë njëjtë. Ka shijet ndryshme dhe ndryshme, edhe më të mira dhe më të mira. Prandaj Allahu subhanahu wa taala këto njerëz edhe i zbukuroi ka, edhe i rregulloi ka, wala hum fiha azwajun mutahhara, dhe se Allahu xhalla wala ju paska përgatit njerëzve atje bashort të pastërt. Bashorte të pastërta. Gra të pastërta. Gra të cilat nuk janë pa prej kërkujna. Hyrijet e besimtarit. E ati që ka besue në xhennet, janë të papara, si ka pa kërkush. Insun wala jan, as e gjine, as njerëzi. Që më nëshme thonë, gjintë janë më të shpejtë dhe më të fshehtë dhe kështë më rath, as ato se kanë pa kërkush. Janë vetëm për besimtarit. Janë vetëm për njerin që punon. Janë vetëm për njerin i cili punon. Në këtë dunja, amanu wa amiru s-salihat, ata të cilët besun dhe veprun vepra të mira. Prandaj, në xhennet kanë ansendet të ngjashme. Kullama ruziku minha min thamara, çdo herë që ju jep ka atyre një fryt, Allahu subhanahu wa taala ja shndroi kanë një shije tjetër. Dhe se ju jep ka Allahu xhallala prej bashortëve të pastërt. Ende ka ardhur nga Mujahidi se pastërtia e përmendur në ajet është min el haydi wal ghaiti wal baul. Thot në xhennet nuk ka hajz menstruacione, nuk ka jashtëshitje, nuk ka urin, nuk ka qyre, nuk ka pështim, nuk ka sperm, as fëmi. Këto janë gratë e xhenetit pastërta që Allahu subhanahu wa taala ka krijuar. Këta ka thonë mutahharatun min al-adha wal-ma'tham, janë të pastërta prej gjunave, nuk din me bo gjuna, nuk din se si është gjunaj dhe krimi, as pak. Wa fi riwayatin an, një transmitim ka thonë haydhun wala kalafun, as nuk ka lodhje, as nuk ka raskapitje në xhenetin e Allahut subhanahu wa taala. Wa hum fiha khalidun. Dhe në xhenet do të jenë njerëzit përgjithmonë, wa hiya tamamu as-sa'ada, dhe kulminacioni i lumturisë së njeriut është kur njeriu është përgjithmonë me Jezën.
Madje në trupin ton, në shpirtin ton, nuk kemi diçka që frikohemi më shumë ti se i vdekjes. Për ndryshimit, për ndarjes së botës. Frikohesh me lënë këtë lloç, frikohesh me lënë këtë dunja e cila është zymt, me plu, me probleme, me gajle, me dirthe, me raskapitje. Kjo është njeri. E Allahu subhanahu wa taala në fund i thotë: "Wa hum fiha khalidun", këto njerëz që besojnë. Edhe veprun vepra të mira. E janë njerëzit drejt dhe të mirë. Këto, pas gjithë sa që i shpërblen Allahu Xhelalu Ala, do të jenë për gjithmonë. Kjo është hitam, kjo është vul. Kjo është përfundimi i njerëzve që do të mbesin për gjithmonë në xhenetin e Allahu Subhanu wa Taala. A kjo është problemi më i madh. Se, kur Allahu Subhanu wa Taala i fut xhenetlit në xhenet, edhe xhenemlit në xhenem, e sjell melekun e vdekjes në formë të dashit zi. Dhe e thejrë njërës, e thejrë i meloqit. Dhe i thua gjenet live, ja ahlel gjenne, o ju banorë të gjenetit, hajatun, felamaut, jet, edhe s'ka vdekje për juve, dhe banorëve të gjehenemit i thua të jet, asa jet e keqë është ajo, jet, edhe s'ka vdekje. Gëzohën gjenet lid me një gëzim maksimal, dhe pikëlohën gjehenem lid me një pikëllim maksimal. Nuk më nëshmi krasu, këtë gëzim, të gjenet live me piklimin që e kanë gjehenemlit. Nga se në vazhdimësi gjehenemlit, shpresojnë ndoshta kanë me dalë. Apo ndoshta do të ndalën këto lodhi, këto brenga. Do të këputën këto brenga mo. Si kur ndonjë që bëjnë njerëzit, kur vetë vriten. Prej brengave, vriten ato. Prej problemeve, vriten. I shduken. Ishe prej ura janë gjujtë, janë varë, kanë mënë në injekcion, në hapë, edhe kështu më rafë. Mirë po atje, edhe nëse donë me bo njëri unë gjehenem, Allah unë arrujt, edhe nëse donë me bo në gjehenem vetë vrasi, s'ka vetë vrasi. S'ka vetë vrasi. E ato dëshirojnë ta, dhe me këtë lajmë të Allahut subhanahu wa taala, ata kuptojnë mo, se vdekje mo nuk ka. Nuk ekziston vdekja. Pra vdekja, kur pas e ekzistue, vdekja ka ekzistun këtë botë. Vdekja ka ekzistun këtë botë. Me të kalimin e njerëzë prej kësaj bote, në botën tjetër, dhe me frirën e Boris për Israfilit, me ngritin e kiametit, me logaritin e njerëzve, me ndarjen e xhenet dhe xhehenem, mas asaj mos ka vdekje. Dhe kjo është më e keqe. Wa hum fiha khalidun, e xhenet lidhët gëzohen vëllezër me gëzim të madh. Ku ka gëzim më të madh se kjo? Gëzimi i cili është i ngjashëm me shikimin e ftyrën e Allahut. Allah na mëncoft. Gëzimi i cili është i ngjashëm me shikimin e ftyrën e Allahut subhanahu wa taala, dhe Allahu xhelala e mëncon çdo xhenetlije me pata. Pra çdo njeri i cili do të mbet për gjithmonë në xhenet, ka me shikue në ftyrën e Allahut subhanahu wa taala. Pastaj Allahu xhallahu na tregon disa ajete tjera për shembujt që i ka dhënë në Kur'an. Qafirat në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam janë mundur vazhdimsi mu kap dikun për Kur'anin. Allahu na rujt, për kështu janë njerëzit të cilët nuk dinë me logjikun me mendjen e vet, njerëzit të cilët nuk kanë mendje të vet, njerëzit të cilët posedojnë zili, haset ndaj Kur'anit dhe Muhamedit, sepse nda Islamit, ata shikojnë një sy tjetër. Ata shikojnë një sy tjetër. Prandaj kanë thonë se ki Kur'an po të kishte qenë i vërtetë dhe i mirë dhe i lartë, Allahu se kishte përmendur në Kur'an miskojen, kështu kanë thonë. Allahu se kishte përmendur në Kur'an marimangën, marimanga përmendet në Kur'an. Nga sa Allahu xhallahu ala nuk priton për t'ja u bërë qartë njerëzve, për t'ja u ngritë argumentin, për t'ja u zhu këto njerëzi, me sjellë miskoj, si shembull, apo marimangën, apo diçka edhe më e vogël, apo më e madhe. Nga se libri i Allahut, fjalët e Allahut subhanahu teala kanë qëllim edukativ, me t'edukue, me t'rregullue, me t'mushmen, me komunikue, në qatë cila mungon në kone sotit, komunikimi. Apo disa çarçet njerëzve, normal se nuk dëshirojnë komunikim. Prandaj është edhe propaganda e zezë që u bë direkt, po edhe më keq propaganda e kaltërt, e fshehtë prej jo besimtarëve kundra Islamit dhe muslimanëve apo kundra Kuranit. Propagandë, fjalë të rrena, spekulime që tjerët mos i ndëgjojnë, që mos ndëgjojnë krishterët për shembull se na kena pejgamber të Allahut Isa alayhis salam. Min ulil azm prej pes pejgamberve më të mëdhoj tek Allahu subhanahu wa taala. Ne konsiderojmë Isa alayhis salam dhe na respektojmë nëna e tij.
Shpekulimet thonë, ja, ato se dojnë, ato e në armeqë, kështu më radhë. Së si ndoshtë edhe kanë gjetë disa prej njerëzve që janë nga muslimant, që e shajnë islamisam, që zdinë, gjahila, ignorant. E kështu më radhë. Krasoj qdo fetit të pastaj. Përndaj Allahu subhanahu wa taala mundot me komuniku me njerëzit. Ato që lexojnë Kur'anin dhe logjikojnë ato, mundon me nxjerr mësim. Allahu komunikon nga se fjala ndikon vëllazër shumë më shumë se disa sende të tjera. Fjala ndikon shumë. Inna Allah la yastahi, thot Allahu nuk i vjen marrë. Allahu nuk tërprohet. An yadhriba mathala, që të sill çfarë do të shkojë shembullin Kur'an. Ma ba'udatan fama fawqaha. Qoft ajo miskoj apo më e madhe. Miskoj është e vogël. Allahu subhanahu wa ta'ala ka sjell këtë shembull vëllazër. Për kënd? Për njerëz e kësaj bote. Miskoja mbi jeton. Dhe jetën e vet e ka të gjatë deri kur? Deri sa është e unët. Miskoja mbet gjallë deri sa është e unët. Kur të ngopet, çka bëhet? Vdes. Shiko hikmetin e Allahut. Shiko urtësinë e Allahut. Miskoja deri sa është e unët mbi jeton. Super është, ka jetë. Ama e unët. Kur të ngopet, ajo vrapon edhe hec, edhe lëviz, dhe instikti asoj. Nëse në lejot me qytë që ka instikt, miskoja, e lëviz vetëm e vetëm që të jeton, të ngopet. Në qatë moment që ngopet, shka bat më ata? Vdes. Kjo është shembull i dunjas me njerëzit. E Allahu subhanahu wa ta'ala ka sjell këtu, ka thonë jo mushrik. Jo, o po besimtar, që s'besojni, që jeni njerëzit që ju kënë kriju unë juve, unë ju kënë falë juve, edhe qatë mendje me të cilin logikoni dhe mundoni me qesh fjarën teme, me qatë mendje që unë va krijova dhe mundoni ju me i qesh shembujt e mi. Unë nuk pritoj, asë nuk më vje marë, se Allah është kriju si i njerëzve. I pas ardhë marë, Allah që ki kriju. Allah ka kriju edhe krijesa më të poshtra se miskoja. Edhe derën edhe tjerat. I ka kriju Allahu Gjellu Ala. Edhe si vje marrë, është Allahu aji cili ka kriju. Pra ndaj, për të kuptu ju si njerëzi, me këtë logikën e juve, që ju jetën në si përfaqën e tokës, edhe unë ju shej juve, dhe ju ma juve, unë e si li shembujt ndryshëm vetëm e vetëm që ju të më adhuroni mu dhe të shpëtoni. Dhe të shpëtoni. Me thelem ma ba'udatën, fa ma fauka. E nasi njerë, gjëfar pësimi të menzirë, lëzër. Ti kena kujtes ti taguti më të madhë që është dunjaja. Kjo botë, kalimtare, që në qatë moment që mundohemi më ngopë ma shumë për kësaj dunjaje, qatë moment që mundohemi më ngopë pak ma shumë për kësaj dunjaje, qoftë ajo nam, autoritet, post, rog, haje, e kështu më radhë, vdesë. O me qenë ajo vdekje klinike, super, mirë është ajo, me qenë ajo vdekje, si kur që vdesin njerëzë, bëj vdekje zemrës, ma keqë, vdekje mendjes. Përnda jo besimtarëve ju ka vdekje mendja, ato s'kanë mundësi në aspektin fetar me mendue. Nuk guzën me që mendje me pranu islamin, jo diçka tjetër. Nuk guzën me përmend, aspak. Nuk guzën disa realitete, disa prej shkencëtarë dhe filozofët tyre me i përmend, në për medjume, nuk guzën aspak. Ose zhdukur më njerë. Vdesin më njerë. Mëthëlem ma ba'udatën, fa ma fauqaha. Fa me lëdhina amanu, fe ja'lamuna, ennehu l'haqqu min rabbihim. Dhe të besim tartë, ato që i kanë besu Allahut, e dinë se këto shembu janë haq, janë të vërtejta prej Allahut. Wa emme lëdhina kafaru, fe jekuluna ma dha aradë Allahum bi hadha mëthëla. Ato të cilët nuk kanë besu, shtarte kanë defektin, s'kanë besu. Thënë, qka këtë përqëllim të, qka e përqëllim të që e sili shembul, miskoje. Ato se kuptojmë miskoje. Nuk e din pësë është miskoja. E besimtarët e din. Edhe nëse nuk e kuptojnë, thënë, kjo është për Allahut. Minë indi rabina, për i zotit tonë, ishtë në ka farë dhe në ka kriju dhe a e din mas miri. E ato të rebelumët, jo besimtarët. Ato të rebelumët, jo besimtarët. Ato që zbesojnë, ma dha radë Allahu bi hadha. Thënë, qëfar deshti Allahu me këta, që kanë qëllimi kësaj. Jo dhillu bihi këthira, u jehdi bihi këthira. Allahu me shembuj të vetë, shumë prej njerëzve, i devion, shumë prej njerëzve, i uzon, u ma ju dhillu bihi ilë lë fasikin, dhe me shembuj të vetë, devionin, vetëm se njerëzit të cilët nuk dëshirojnë respekt,
apo njerëzit të cilat dëshirojnë respekt vetëm kur shkon në koshin e vet. Vetëm interesin e dunjas që e njohin. Vetëm interesin e dunjas, sikur që shohim njerëzit sot, kur flasin politikë dhe ngjuhën e politikës, analistët të ndryshëm, kur flasin për dy parti, konkretisht shqiptarët e na, kur flasin për ato parti, për interesit që i kanë, dy partit hasmume, kështu, copa, para disa viteve u gjujtën me zveti, a kanë mundësi mu bas bashku këta? Nuk ka mundësi në politikë krejtë, këtë opcionët e në qelta, ka mundësi, nga se që gjuhë e njofi, dhe të devjojnë ato njerëzi. Prandaj Allahu Gjellala i devjojnë ato njerëzi me këta sende, me këta shembuj. Prandaj, ato kur i lezojnë shembuj të Kuranit, i lukon shumë thjesht, ka është kjo, apo Kuran, kjo është vetëm për të mu falë, jo diçka tjetër. Prandaj, ato njerëzi, kur shohin projekte fetare, të udhëzimit njerëzve, apo botimet Kuranit, si kur që është ajo në Gjermani, edhe në vendet tjera të botës, apo sendet tjera projekte që janë tek musliman, thënë, u pasap në shkollë, në shkollën në përmendim vetëm, se islami kinë se kërë kundra shkollës. Islami urdhëron shkollë dhe fjala e parë, në islam është për shkollën, për mësimin. Mirë, po si kur Kurani dhe muslimant, mos më uzu ka shkolla, as mos më bas kur njerë shkollë, muslimant, kështu dojnë mi përshkru muslimant se janë zbret prej Marsit, jo prej dunjas. Edhe ato hajnë buk, edhe ato mësojnë, edhe ata ka shkëndësar, edhe ata ka njerëzit meqëm, e kështu më rath. Por kjo është devijimi i njerëzve të cilat dëshirin me devijue, as nuk dëshirin me kuptue shembuj që Allahu subhanahu wa ta'ala i ka dhonë. Prandaj na lusim Allahun xhelal, Allahu subhanahu wa ta'ala na jep zemra me të cilat zemra sa më shumë do të kuptojmë shembujt e Allahut do të vëzhgatojmë në jetë. O sallallahu ala nabina Muhammad wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.